O Allahu im, Zoti i 7 qiejve dhe Zoti i Arshit të Madh, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, zbërthyes i farës dhe i bërthamës. Ti ai i cili e shpallet Teuratin, Injilin dhe Furkanin. Kërkoj mbrojtjen tënde nga sherri i çdo sendi, balli i të cilit është në dorën tënde. O Allah, Ti je i pari dhe para Teje nuk pati asgjë. Ti je i fundit dhe mbas Teje nuk mbetet asgjë. Ti je i dukshmi dhe mbi Ty s'ka asgjë. Ti je i padukshmi dhe nën Teje s'ka asgjë. Largoje nga ne borxhin dhe na mbroj prej varfërisë. S'ka të adhuruar tjetër përveç Allahut një dhe i pashoq. Atij i takon sundimi dhe lavdërimi, dhe ai është i plotfuqishëm mbi çdo send. O Zoti im, nuk ka kush që e ndalon atë që Ti e ke dhënë, dhe s'ka kush e jep atë që Ti e ke ndaluar.